Komtarja Shqiptare ka vijuar sot sërvitjet me karakter fizik për dy ndeshet e radhës në eliminatorit e Europianit, ku për të uvequar ka qenë prezenca e futbolistit Hysen Memola, i cili është përzjedhur nga trenjeri e direja për të zëvëndësuar Hysen e dëmtuar. Në prak të sfidave, grupi nuk ka shfaqër probleme, ndërsa futbolisti Berat Gjimshiti është shprehur. E dy shumë të vështira, si të mos të parën do të këshikojmë ndeshën e parë kundër Turqisë, por besoj që kemi shanse të vërteta sepse edhe në ndeshjen e kaluar ku kemi bërë gabime individuale me Turqinë, ku besoj kemi bërë ndeshën ndeshjen e mirë dhe kemi pasur raste tona po do ta shikojmë sikur në shanse të re sikur të shkojmë atje dhe do ta japim maksimum Ndërkot të Aulant Seferi, mes fushori sëllmues që vjen për her të parë në komtare na, ka deklaruar fillimir së është i lumë të përftesën, ndërsa më pas ka shtuar. Duhet të fokusomi vetëm të luajmë në në, në fitore dhe pa tjetër se na duhet fitore për me pas suksese në talmen dhe dhe une për e shosë se skadra po këmëtarë janë shumë mirë, shumë pozitive dhe jemi jemi një grupë shumë i mirë i lojtarëve këtu. Për balja e pare Shqipëris është të premten me Turqin, me të cilën kuqezit kanë një bilans negativ. Në një mdjet ndeshje, Turqia ka fituar 5, Shqipëria 4, ndërsa dy sfida janë bëllur në barazim. Ndërko për këtë sfid, UEFA ka caktuar edhe arbitrat që do të jenë një treshen nga Rumania me kryesor Hategan,